nga testet e gjuhës deri tek integrimi. Kjo është ajo që nevojitet për të aplikuar për qëndrim të përhershëm në të gjithë bashkimin evropian. Megjithëse ju mund të merrni statusin e rezidentit afatgjatë në Bashkimin Evropian, nëse keni jetuar atje ligjërisht për të paktën 5 vite, shumica e shteteve priron të lëshojnë një leje kombëtare. Aplikimi për këtë mund të nënkuptojë kontroll dhe shtesë. Për të aplikuar për një leje qëndrimi të përhershme në Francë, do t'ju duhet të keni jetuar atje për 5 vite, 3 vjet nëse jeni bashkëshorti ose notari i familjes së një shtetasi francez. Do t'ju duhet gjithashtu të jeni integruar në kulturën franceze dhe të keni njohuri të mjaftueshme të gjuhës franke, niveli A2 minimalisht, edhe pse kjo nuk vlen nëse jeni mbi 65 vjeç. Aplikantët gjithashtu nuk mund të kenë precedent penal. Nëse jeni të suksesshëm dhe përmbushni kërkesat, kjo do t'ju lejojë të qëndroni në një vend për një kohë të pacaktuar dhe të përdorni shumicën e shërbimeve publike. Lejet janë zakonisht të vlefshme për 10 vjet, por ju mund ta rinovoni kartën tuaj sa herë të keni nevojë. Një kartë qëndrimi të përhershëm do t'ju kushtojë 225 euro për të paguar duke përdorur pudhllat tatimore të cilat shiten vetëm online. Po kështu nëse pajisesh me leje qëndrimi, do thotë që ju keni të drejtë të studioni, të punsoni, të blini një pronë, të merrni një hipotekë dhe të krijoni biznesin tuaj në Francë. Ju gjithashtu mund të përdorni përfitimet të kujdesit shëndetësor. Gjermania ofron gjithashtu rezidencë të përhershme nëse keni jetuar në vend për disa vite, duke filluar me një kohë të kaluar si rezident i përkohshëm. Nëse nuk jeni shtetas i Bashkimit Evropian, duhet të keni pasur një leje qëndrimi për bashkim familjar ose punë përpara se të aplikoni. Zakonisht do t'ju duhet të jetoni në Gjermani për 5 vite për të kualifikuar. Por kjo mund të jetë më e shkurtër për disa kategori banorësh, si të diplomuarit që kanë punuar në një punë të kualifikuar për 2 vite, në një punë civil ose anëtar të familjes së shtetasve gjerman. Gjithashtu ngjashëm me Francën, do t'ju duhet të jeni integruar në shoqërinë gjermane dhe të keni njohuri të gjuhës gjermane të nivelit të paktën A2. Ju gjithashtu do të duhet të jeni në gjendje të mbështesni veten financiarisht, të keni bërë kontribute pensioni gjatë qëndrimit tuaj dhe të jetoni në një banesë të përshtatshme për ju dhe familjen tuaj. Nëse i përmbushni këto kritere, mund të aplikoni për qëndrim të përhershëm. Kushton 113 euro si standard, 124 euro për vetëpunësim të shpejtë dhe 147 euro për profesionist të kualifikuar. Ashtu si në Francë, të drejtat e qëndrimit zgjasin për një periudhë të pakufizuar dhe ju mund të largoheni nga vendi sa herë të dëshironi. Por ata me qëndrim të përhershëm nuk mund të marrin një pasaportë gjermane, nuk kanë të drejtë të votojnë dhe kanë më pak të drejta në shtetësie për fëmijët e tyre. Ata gjithashtu nuk mund të largohen nga vendi për më shumë se 6 muaj, ndërsa kualifikimi për shtetësi kërkon 8 vite. Legjislacioni i ri do thotë që ju mund të kualifikoni pas 5 ose në rastin arritjeve të veçanta të integrimit në 3 vite. Ai gjithashtu eliminon kufizimet për mbajtjen e shtetësisë së dyfisht. Aplikimi për qëndrim të përhershëm në Itali kërkon që ju të keni jetuar në vend për 5 vitet e fundit. Ju nuk mund të jeni larguar nga vendi për një periudhë të vazhdueshme prej më shumë se 6 muajsh ose 10 muaj në total. Ka disa përjashtime nga kjo si për detyrimet ushtarake, ndjeka e punës në shtetet të tjera të Bashkimit Evropian dhe të keni jetuar të paktën 3 vite në këtë vend. Ju gjithashtu do të keni nevojë për dëshmi të sigurimit shëndetësor, një dosje të pastë kriminale dhe të keni kaluar një test gjuhësor që tregon se keni të paktën nivelin A2 të aftësisë. Aplikantët do të duhet të tregojnë se kanë të ardhura minimale vjetore, që është më shumë se kompensimi i mirëqenies dhe strehimi përshtatshëm. Aplikimi do t'ju kushtojë 176 euro, 100 euro për aplikim, 30 euro për kartelen elektronike dhe 16 euro për vulën e aplikimit. Shtetësia vjen me përfitime shtesë, duke përfshirë një pasaportë, të drejta të plota votimi dhe të drejta shtesë për fëmijët. Holanda ka 4 lloje të ndryshme të lejeve të qëndrimit të përhershëm, një për qytetarët e Bashkimit Evropian dhe anëtarët e familjeve të tyre, një për shtetasit që nuk janë anëtarë të BE-s, një leje qëndrimi afatgjatë e vlefshme në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe një leje qëndrimi të përhershme azili. Qëndrimi i përhershëm nuk skadon, por do t'ju duhet të rinovoni lejen tuaj çdo 5 deri në 10 vite në varësi të llojit që keni. Në përgjithësi, do t'ju duhet të keni jetuar në vend ligjërisht për 5 vite përpara se të aplikoni, megjithëse ka disa përjashtime. Ju gjithashtu duhet të jeni të paktën 13 vjeç, të keni pasur një vend banim kryesor në Hollandë, të keni rinovuar vizat tuaj të mëparshme në kohë dhe të keni një dosje të pastë kriminale. Ndërkaj qëndrimi përhershëm në Spanjë lejon të qëndrojnë në vend për 5 vite, karta juaj mund të rinovohet sa herë të keni nevojë. Do t'ju duhet të keni jetuar ligjërisht në vend për 5 vite,